Einxhel Shkira dhe Dj Dagz janë ndër çiftet më të dashur për publikun. Së fundmi, moderatorja ka kujtuar takimin e saj të parë me Dagz. Ajo ka ndarë momentin kur Dagz dhe PM ju bashkuan shtëpisë së famshme një vit më parë. Një vit nga takimi ynë i parë, dita kur jeta jo ndryshoi, dhe kushtu biri ime takova baban tënd, shkruan ajo. Kujtojmë që moderatorja dhe Dj Dagz u njohën në reality show më të famshëm në Shqipëri, që nga i moment ata janë bashkë, madje së shpejti do të bëhen prindër të një djali. Don se Einxhel bëri të pamundur të mbante të fshehtë sa tanin, ajo u zbulua duke u përfolur goxha në rrjet.